Nesër në gazetën Kosova e sot mund të lexoni, si po përpiqet Hashim Thaçi ta shesë në opinion ndarjen e Kosovës si korrigjim kufish. Pse dështoi sërish kuvendi që ta ndalë presidentin në agjendën e tij të rrezikshme? Si po propagandojnë me televizionin e oligarkëve dhe volli shërbëtori medial Baton Haxhiu? A janë të gatshëm partitë kosovare për zgjedhjet e reja? Cilët politikan fshihen pas biznesit të natës në Kosovë? Kur do të ndalet drejtësia e shantazhuar? Nesër e veshtojnë sa për kulturë. Lexojeni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmen Kosova. Passou.